Ta dini se ne në sytë e Europës e qytetëruar jemi të prapambetur dhe asgjë më shumë. Ca na shajnë, ca na përqeshin, ca të pakëve u vjen keq. Hiqni dorë, ju them, se u bën palaçot e dheut. Heshtni, shtrohuni, bashkohuni. Udha që shpije në nderë, në lirie, në shpëtim nuk është e shtruar me lule, por me ferra. Kush arrin në kul, marrin i grisur, i djersitur, i përgjakur. Dhe kur arrin në kul, bie i vdekur nga të lodhurit, por me vetdijen që i hapi një udhë të re popullit. Duke parë dhe duke dëgjuar, bota mësojnë mend dhe ndërtohen. Ne shqiptarët smarim dot mësime. Malet të tunden dhe të rëkëllehen, ne nuk këmbejmë mënyrën tonë. Bani mirë këtë që po ju them. Në 100 vjet, në vafshim si po vemi, do të jemi po aq poshtë sa edhe sot. Trimëria e shqiptarit nuk është e artë, por është e tenëqejtë. Sa do e madhe në vetvete, është e vogël në shkaqet që e ndezin. Për një kecë të grabitur, për një fjalë të shtrembër dhe shumë herë pa e ditur as vetë përse, shqiptarët marrin armët, hidhen, vriten. Por, ata njerëz që vriten për interese, për përralla, ftohen dhe friksohen në udash trimëri për ndonjë mendim të bukur, për ndonjë dobi të vërtetë të përgjithshme. Nuk kanë frikë nga plumbi, por dridhen nga valiu. Trimëria e vërtet është ajo që vihet në shërbim të së drejtës dhe atë dheut, në shërbim të dobisë së përgjithshme. Të tjerat pun janë pun e gërsie dhe kafshërie, jo trimërie. Populli është i duruar, po gjerë në një pikë, e kur kupton dhe e zë zenga, tërbimi i ti bën çuditëra të shëmtuara. Mirimi i shqiptarve ka qenë në tërë kohëra të kapi pas individve dhe jo pas ideve. Historia e Shqipërisë është e mbushur fund e krye me prova të tilla të përngjashme. Të përpiqemi me të gjitha forcat tona të shpëtojmë shqiptarët nga dashuria për individet. Ata duhet të mësojnë të duan Shqipërinë, jo t'i bëjnë qefin këtij apo atij shqiptari. Zgjidhja ideale do të ishte për shqiptarët të zhduknin një herë mirë ndikimet orientale, duke shkëputur çdo lidhje fetare, morale apo letrare qoftë me Bizantinët, qoftë me Turqit. Mirë po, gjë e bukur të ndodhte kjo në çast. Zgjidhja do të ishte e realizueshme, po qese stërgjysh ritan do ta kishin përgatitur me kohë për ne. Atëherë, neve do të na duhet ta përgatisim këtë zgjidhje për nipat tanë të ardhshëm. Shqiptarët janë një kombë të cilit i pëlqen ta luftojë veten. Si thon goj rrumbull tan, populli shqiptar është i pari nga mendja, nga sjellja dhe nga trimëria. Sigur shqiptarët të qenë jo kombi më i mençmi, por thjesht një kombi mençëm, ata do të kishin dalë me kohë nga dita e zezë ku ndodhen. Armiqtë e Shqipërisë janë shqiptarët, jo të tjerë. Shqiptarët kanë shkruar me gjakun e tyre më tepër se një faqe në historitë e Evropës. Nga më të vogla trazira e gjerë në luftrat më të gjakta, shqiptari ka hequr hark, vërvitur korë dhe asbrazur pushk. A ka gjë më të turshme, më të ullët se historia e këti kombi që, për pak të qelë për ergjend, shet mish njeriu në çdo luft? Edhe kujt si erdhi dëshirim nga aq qindra vjet që e shkelin dhe kurvërojnë të huajt, si erdhi dëshirim të jap 2 pika gjak për lirinë e vetvetes, ta donin shqiptarët lirinë e Shqipërisë, lehtazi e bëjnë, por rrin të patundur, dhe kështu dëftojnë që se duan Shqipërinë, dëftojnë që janë armiqtë e saj.